Kreu i kuvendit Ilir Meta ka nisur një vizit zyrtare në Zvicër. Zoti Meta u prit nga kreu i bashkisë Bernës, i cili shprehu ndjenja të ngrohta miqësie për Shqipërinë. Ndërkohë Ilir Meta theksoi se komuniteti shqiptar në Zvicër ka peshën kryesore në marrëdhëniet mes dy vendeve. Meta u shpreh se Zvicra përfaqëson një vend mik të veçantë për të gjithë shqiptarët, dhe se shkëmbimi i eksperiencave dhe ekspertizës me qytetin e Bernës i kontribuon cilësisë së marrëdhënieve dypalshe mes Shqipërisë dhe Zvicrës.